أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të plota dhe më të sinqerta, siç meriton ai të falenderohet. O Zot, ju në ty të lutemi, na fale dhe na mëshiro, ti e më i madhi falës. O Zot, ju të lutemi, o Allah, na udhëzo në rrugën e drejtë, vërtet atë të cilin e udhëzove ti nuk ka kush ta devijoj nga kjo rrugë. O Zot, ju të lutemi, pranoj agjërimin ton, pranoj veprat tona të mira, lutjet tona, o Allah. Na shpëton neve në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmoj se i drejt, i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu xhalla xjalaluhu. Nuk ka zot tjetër të vërtet përveç ti që ta meritoj adhurimin këtë univers. Është i vetmi në krijimin e ti, i vetmi në adhurim, i veprin e emrat dhe cilësit dhe atributet e ti. Si që tha qartë azin Kuranin famlartë dhe e shprehu, inë lëdhine të dëruna min duni Allahi, ibadun e mthalukum, fedruhum, feljes të gjibu lekum. Me dëvërtet, ata që ju adhuroni përveç Allahu Gjeleshanuhu, janë kryesa, janë robë, janë pra të pafuqishëm, si që jeni edhe ju. Pra ndaj lutju një juve se mbasa ato ju kthejnë juve përgjigje. Është një pyetje retorike e cila nuk ka nevojë për përgjigje, pra ju do të luteni se ato nuk kanë mundësi që t'ju kthejnë juve përgjigje kuptimi i ajetit. Nuk lejohet dhe nuk është e pranueshme që të adhurohet dikush tjetër përveç të vetmit Zot Allahu Xhelleshanuhu. Çdo lloj adhurimi tjetër përveç se për Allahu Xhelleshanuhu, çfarëdo qoftë ajo, qoftë pra prej njerëzve, qoftë prej gjinve, prej engjujve, apo qoftë sen dhe gur, drur, gjallë, të vdekur, çfarë do lloj gjëje që adhurohet përveç Allahu Xhelleshanuhu, ajo është humbje dhe devim. Si mund të adhurohet dikush që ka të meta dhe ka gabime, që ka nevoja dhe siklete si që kemi edhe ne, që jemi krijesa, që gjumi e mund dhe lodhja e mposht, që 24 orë nuk e shtyn dot, nëse është pra njeri nuk e shtyn dot pa kryer nevoja personale, që po e le pa ushqim, shkatrohet dhe zvoglohet, që do të vdesje, do të shkatrohet e do të tretet dhe dheu do të ambuloj, dhe ka nevoj për faljen e të madhit Allahut Xhelle Xhelaluhu, edhe ai për vetë vetën e ti. Detin e ke për para dhe e ke shumë pranë, e ti devion nga deti i cili është i qartë, i dukshëm, dhe meresh me pelgun e vogël të turbullt i cili pra nuk ka as një loj kuptimi. Lidhu me Allahun Gjeleshanuhu, me Zotin e vërtet. Wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Si kurse dëshmojmë se Muhammed Mustafa e alehi salatu e selam ishte robi dhe i dërguari i Allahu Gjeleshanuhu. E thot qartazi dhe e thot shumë bukur në hadithin e vërtet, e la une bi u kumbi ekberil kebajr, aty u tregoj se kush janë mëkatet më të mëdha. I thonë po i dërguar i Allahut, thot e lishraku billah, e para fare në listën e mëkateve të mëdha që renditet.
maja dhe kulmi i çdo mëkati, pra dhe më i rëndi për të gjithave, është ti bësh shirk Allahu Xheleshanu, ta adhurosh dikë tjetër përveç Allahut ose bashkë me Allahun Xheleshanu. Tregon Imam Darakutni rahimullahu zoti e mëshiroft se kur u dërguar profeti alayhi salatu wassalam, Kurejshët filluan të nxjerrin pengesa dhe të ndalin me çdo formë në thirrjen e ti, pra dhe në ftesën e ti për të besuar Allahun dhe vetëm dhe të mos adhurohet askush tjetër përveç ati që meriton adhurimin, Zotin e vërtet qejve dhe tokës, të lërë thirrjen në Zotin një, pra dhe të largoj dhe mos i largoj njerëzit nga adhurimi i idhujve dhe i gjërave tjera që adhurohen përveç Allahu Xheleshanuhu. Dhe kështu dërguan edhe Husajn ibn Mundhirin, babajnë e Imran ibn Husajnit, i cili i shkon profetit alayhi salatu wassalam që t'i flasi dhe t'i tërheqi vërejtjen, pra për këtë gjë që po bënte, për këtë ftesë dhe për këtë thirrje të re që ai po përhapte. Derisa hyri tek profeti alayhi salatu wassalam dhe i thot: "O Muhammed, ti na përçave. Na përçave në bashkësinë tonë, na ftofe zemrat me njëri tjetrin, na i mbole hasmërit nga fillimi, na poshtrove zotat tan, e askush nuk e ka bërë këtë gjë me cilën erdhe ti pra për para teje." Deri sa e dëgjoj profeti alayhi salatu wassalam për këto akuzat të rënda që babai Imran ibn Husajnit, pra Husajni, për i bënte profetit alayhi salatu wassalam, dhe në fund i thot: "E faraghte, ja e ba Imran, ambarove o babai Imranit o Husajn." I thot: "Po," thot, "mbarova." I thot profeti alayhi salatu wassalam: "Atëherë," thot, "për para sot se të drejtohem ty," thot, "me fjalën time desha të të pyes disa gjëra. Të lutem," thot, "përgjigju pyetjeve të mia." Dhe i thot: "O Husajn, sa zota adhuron ti momentalisht?" I thot: "Adhuroj 7, 6 në tokë dhe 1 në qiell." Pra për atë në qiell e kishte fjalën për Allahun Xheleshanuhu. Dhe 6 zota të tjerë në tokë, të cilët njerëzit i krijonin vetë, pra idhujt, i bënin me durat e tyre dhe pastaj i adhuronin bashkë me Allahun Xheleshanuhu. I thot profeti alayhi salatu wassalam: "Kur të sëmuret fëmia, o Husajn, kujt i drejtohesh? Atyre dhe gjashve që janë tokë apo ati që është në qiell?" I thot: "Ati që është në qiell, sa i shëron." Kur mbetet familja pa ushqim, kujt i drejtohesh me lutje që të të hapi rizkun edhe të të hapi mirësin? Atyre dhe gjashve që janë tokë apo ati që është në qiell? Kush e ka në dorë këtë punë? I thot: "Ai që është në qiell, ati i lutem edhe për mirësin edhe për rizkun." Kur toka thahet, thot, dhe prodhimi fillon që të rrezikoj, kujt i lutesh? Atyre që janë tokë, të gjashtët, apo ati që është në qiell? E profeti alayhi salatu wassalam e pyet Husajnin që ti tregoj, pra edhe ta bëj me dije, edhe ta ve në pozita dhe në përgjësi që të kuptoj, pra se është shumë e thjesht për të kuptu. Dhe i thot: "Atë përgjigjen që dhe gjithë shat, apo pret përgjigjen vetëm për ati që është në qiell?" I thot Husajni, thot: "I vetmi i cili përgjigjet dhe ka në dorë gjithçka është vetëm Zoti, vetëm që është në qiell." Atëherë i thot: "O Husajn, si ka mundësi," thot, "që ai ty të begaton, ai ty të ushqen, ai ty të jep mirësit, ai të shëron nëse smurësh, dhe ti i lutesh ati kur ke çdo nevojë dhe çdo hall, dhe kur vjen puna për falënderimin dhe mirënjohjen, ti i falënderon dhe i tregon mirënjohje të shtatëve, edhe 6 që i ke në tokë, edhe 1 pra që është në qiell." Atëherë i thot: "O Imran, o Husajn, ai është i plot fuqishmi Allahu Xheleshanuhu, atë të mësoj," thot, "disa fjalë që ty të të bëjnë dobi pra në këtë jetë dhe në jetën tjetër, lidhu vetëm me Allahun Xheleshanuhu dhe lutju: Allahumma ighfirli dhanbi wa qini shuhha nafsi." O Zot, të lutem ty, o Allah, më fal mua mëkatin tim. Pra lerja ato dëgjash janë tokë, sa ato janë kot. Lidhu drejt për drejti me Allahun Xheleshanuhu
dhe më mbron nga e keqja e vetvetes time dhe e shpirtit tim. Besimi në Zotin e vetëm, në Allahun Xheleshanuhu, është baza e thirrjeve profetike. Çdo profet që erdhi dhe e dërgoi Zoti në tokë, gjëja parë për cilën thëriti njerëzit dhe i ftoi njerëzit ishte ja qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru. O populli im, besoni Allahun, adhuroni Allahun të vetëm, se nuk ka Zot që me drejta meritoj adhurimin përveç ti, pra përveç Allahu Xheleshanu. Prandaj, nuk lejohet që të adhurohet e të lutet asnjë profet i dërguar, asnjë engjël i mirë apo i zgjedhur apo i nderuar, asnjë njerëz siç i thon këto, pra njerëzit e mirë apo njerëzit e zgjedhur, dhe as ndonjë gjë tjetër, pra qofshin këto varre, qofshin gur, qofshin drur, pem apo vendet mira apo gjithçka tjetër, pra që njerëzit shkojnë për dërman edhe shkojnë pra për t'ja adhuru, përveç Allahu Xheleshanu për t'ju lutë, se në ato vende gjas me ka mirësi edhe ka shpëtim edhe ka zgjidhje hallës edhe problemesh. Çdo profet i tërhiqte vërejtje popullit dhe vet dhe i ndalonte nga shirku, nga të adhuruarit e dikujt me Allahun Xheleshanu bashkë ose përveç Allahu Xheleshanu. A nuk e ke dëgjuar qartë në Kur'anin famlart se si Zoti thot pra me gjuën e profetve, ta abudune min dunillahi ma la yanfa'ukum wa la yadhurrukum. I drejtohen profetët popullit tyre dhe i thon, a më zvall, adhuroni përveç Allahut Zotit vërtet, ato sende apo ato krijesa të cilat juve as nuk ju sjellin dëm dhe as nuk ju sjellin dëmbi, nuk kanë asgjë në dorë, pra porse janë të dobët edhe në vetvetet e tyre. Thot profeti, paqja e Zotit qoftë me të, ka thënë Allahu Xheleshanuhu, i krijova njerëzit të pastër me natyrë pra të tillë që janë të orientuar drejt besimit në Zotin një, por se djajt, shejtanët, i devijuan ata me cytje dhe me devijime pra të ndryshme deri sa devijun nga besimi i drejt. Nëse do të lihet njeriu vetë edhe nuk do të ketë ndërhyrje nga djajt, nga shejtanët apo nga njerëzit e devijum, atëhera i vetë vetiu në natyren që e ka kriju Allahu Xheleshanu do të drejtohet tek i vetë mi Zot dhe tek askush tjetër përveç ti. Ibni Abasi transmeton, Zoti qofti i kënaqur me të, transmeton se shirku i parë ose adhurimi i parë në sipërfaqen e tokës i dikujt tjetër përveç Allahu Xheleshanu ka ndodhur në kohën e profetit Nuh. Në kohën e Nuhut alayhi salam, pra kohën kur kishin pas ndruar jetë vite më parë ose kohë më parë ose dekada më parë, njerëz të cilët kishin qenë të devotshëm, dhe Zoti i përmend me emra këto njerëz në Kur'an, të cilët pra ishin njerëz të devotshëm, adhurues shumë të mirë, njerëz të cilët e donin Allahun dhe ishin përkushtuar dhe adhuronin vetëm Zotin një. E pasi vdiqen ata, djalli i vjen pasardhësve tyre dhe ju thot, juve thot nuk jeni fare në regull me besimin tuaj, juve thot po qalonin besimin tuaj dhe nuk keni lidhje të shëndosh dhe mardhënje të mirë në besimin e Allahu Xheleshanu. Pra ndaj thot që juve t'ju kujtohet Allahu duhet të bëni disa statuja, disa buste të këtyre njerëzve të cilët ishin shembulli më i mirë në adhurimin e Allahut, që sa herë t'i shifni ato t'ju kujtohet Allahu dhe t'i ktheheni adhurimit Allahut. E njerëzit me padije i ndërtun të, e kaluan prapra vitet edhe kaluan brezat, dhe deri sa i shfaqet djalli brezave tjerë më pas dhe ju thot, juve nuk jeni askund me besimin tuaj, sepse këto statuja që i shifni të këtyre të njerëzve të devotshëm, të parët e ju i kanë adhuru, ju lusni natyre dhe i venin ato ndërmjetës midis tyre dhe midis Allahut. Ti e njeri me mëkate, ti e njeri me të meta, ti e njeri dobët shumë, ti e njeri pra shumë i dobët, dhe Allahu Xheleshanu është shumë i madhë dhe është i plot fuqishëm. Si mund t'i drejtohesh ti atij drejt për drejti? Lutju këtyre njerëzve të mirë pra të devotshëm, dhe ato i luten Allahut për ty, dhe i shmangën njerëzit nga adhurimi Allahut Xheleshanu. E për këtë gjë, për këtë qëllim, Allahu Xheleshanu dërgoi një nga profetët e mëdhej Nuhun alayhi salam, që t'i tërheqi vërejtje popullit ti dhe t'i orientoi për tek adhurimi i vetmit që e meriton adhurimin Allahun Xhelle Xhelaluhu.
i erdhë shejtani pra dhe i tha la uzejina në lahum fil ardh, si që ka thënë Allahu Gjeleshanu, do t'ja zbukuroj unë atyre devijimin në tokë derisa t'i devijoj, o Zot, nga adhurimi yt. E ky është qëllimi kryesor i shejtanit, që ta devijoj njeriu nga adhurimi i Allahu Gjeleshanu. Jo se këta njerëz besonin se këto njerëzit e mirë, këto bustet, ishin pra Zota, absolutisht. As nuk besonin se ishin hyni, as nuk besonin se kishin ndorë qejtë edhe tokën edhe gjithçka tjetër, por se thanë këto janë njerëz devotshëm dhe ne i jemi shumë dobët, kështu që i vejmë si ndërmjetësa midis nesh edhe midis Allahut, dhe ne i lutemi këtyre dhe lutjen tonë këto e marrin dhe e përcjellin tek Allahu Xheleshanu, dhe ndërmjetësimi i tyre bën që lutja të pranohet më mirë se sa nga një njeri mëkatar dhe gjunaqar. Dhe ky është gabim shumë i rëndë, të cilin rreptësisht e ndaloi Allahu Xhelle Xhelaluhu në Kur'anin famlar. Madje profeti alayhi salatu wassalam, i cili pra na e sqaroi neve se kjo punë është shirk, është një nga mëkatet më të mëdha, pra është i pari mëkat më i madh në listën e mëkateve të mëdhaja. Është mëkat i cili nuk e fal Allahu Xhelle Xhelaluhu kurr, nëse njeriu vdes me këtë mëkat pa u penduar prej tij. Atëherë profeti alayhi salatu wassalam na tha: "Men mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar." Ai i cili vdes, pra ndron jetë, kalon nga kjo jetë dhe ai akoma vazhdon deri në momentet pra të fundit të jetës, nuk ka kthyer. Vazhdon pra e ka mbyllur jetën duke ju lutur dikujt përveç Allahut xhaleshanuhu. Atëherë ky thot: "Nuk ka shpëtim për të do të hyjë në zjarrin e xhenemit, Zoti na rujt." Vllai im edhe motra ime, kodi i cili hap derën e xhenetit është fjala la ilahe illallah. Është fjala la ilahe illallah, se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut xhaleshanuhu. Ky është kodi që hap derën e xhenetit, ai që nuk e ka në zemër, edhe nuk e ka besu këtë fjalë, edhe nuk ka punu me atë që kërkohet për kësaj fjale, pra që të adhurohet nga çdo besim tjetër përveç besimit edhe adhurimit Allahut xhaleshanuhu, nuk ka për t'i hap kur dera e xhenetit. Zoti na rujt edhe Zoti na fal. Siç thot Allahu xhelle xhelalu në Kur'anin famlar: "Innahu may yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar." Me të vërtet, ai i cili i bën shirk Allahu xhelle xhelalu, ai i cili adhuron dikë tjetër përveç Zotit ose bashkë me Allahu xhelle xhelalu, ai thot Allahu xhelle xhelalu ja ka ndaluar atë, ja ka bë haram xhenetin, dhe përfundimi i tij do të jetë zjarri, Zoti na rujt. Sa vet i ke sot që shkojnë në vendet e mira ose në përvarre e fshien e fërkohen, edhe luten e drejtohen me përgjerim edhe me përulje, a thu se për i luten të madhit Zot Allahu Gjeleshanu, duke prit mirësin edhe qeljen e mirësis edhe qeljen e furnizimit edhe të rizkut. Nuk lejohet ti lutesh varrit profetit alayhi salatu wassalam, e si mund të lejohet që ti lutesh varreve të tjera, pra të cilët nuk kanë qenë kushdo qoftë brenda tyre në gradën e profetit alayhi salatu wassalam. Dhe më e bukura dhe më e forta është se shumë prej atyre të cilët gjenden në varre mund të kenë qenë njerëz të mirë, mund të kenë qenë njerëz devotshëm, dhe sikur Zoti t'i kthete dhe i herë t'i kthete shpirtin, kurrë nuk do të ishin dakord me adhurimin që ju bëhet atyre, madje në ditën e gjykimit do të distancohen totalisht nga adhurimi që ju është bërë atyre. Pra Isaj alayhi salam, profeti i Zotit, profeti i lavdruar dhe i nderuar, sa vetë adhurojnë përveç Allahut ose bashkë me Allahun xhaleshanuhu. E Zoti na tregojnë Kur'anin famlar sa ai ditën e gjykimit distancohet nga adhurimi që ju është bërë, pra që i është bërë atij padrejtësisht, padrejtësisht mbasi ai pra ka ndru jetë, edhe mbasi ai mfalni, mbasi Isaj alayhi salam është largu nga kjo dynja, pra edhe shkoj tek Allahu Xhelle Xhelalu si që ngriti Zoti Xhelle Xhelalu pranë ti. Sa e sa dietar të islamit, sa e sa dietar të islamit adhurohen duke pas pra për qëllim këtë që themi neve ndërmjetësimin, që njeriu ti lutet atij, ai ti lutet Allahu Xhelle Xhelalu, e sa profet adhurohen pra përveç Allahu Xhelle Xhelalu. Tauhidi ose njehësimi Allahu Xhelle Xhelalu
adhurimi i Zotit të vetëm Allahu Xhelle Xhelalu është gjëja më e rëndësishme për cilën do të pyetet njeriu pranë ditën e gjykimit. Nëse e ka me vetë ai, insha Allah dasht Allahu do të jetë i shpëtuar, sepse çdo mëkat tjetër përveç shirkut i cili e hedh poshtë pra besimin Allahu Xhelle Xhelalu mund të jetë i falshëm edhe mund të fitohet me të amnistia ynore, përveç pra këti mëkati që është shirku që bie ndesh me besimin e pastër, pra e të vetmit Zot edhe me adhurimin e të vetmit Allahu Xhelle Xhelaluhu. Inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun dhalika limen yasha. Me të vërtet Allahu Xhelle Xhelaluhu mund të falë çdo gjë tjetër përveç asaj pra që quhet shirk, që të adhurohet dikush tjetër përveç Allahu Xhelle Xhelaluhu. Ibn Adam, o i biri Ademit, si kur të mvishti mua, thot Allahu Gjeleshanu, ditë në gjykimit edhe të paraqitesh për para meje, me mëkate sa si përfaqa e tokës, madje mëkatet e tuja mund të shkojnë deri lartë në qiell. E nëse ti ke adhuruar Allahun dhe vetëm edhe nuk i ke vënë shok edhe ortak në adhurim ati, do të vish pra me tauhidin, me adhurimin e pastër për Allahun Xheleshanu, Zoti do të t'i fali këto mëkate ty të gjitha edhe do t'jesh i shpëtuar. Shumë nga problemet që kemi ne sot i kemi sepse neve çalojmë besimin ton që kemi me Allahun Xheleshanu, sepse neve pra nuk e kemi besimin ashtu si që duhet, me gjithmende besojmë Allahun Gjeleshanuhu. Por se është një nga gjërat më të leta dhe nga gjërat më mendjeleta pra, që këtë jetë madhe që na e fali Allahu Gjeleshanuhu, këtë jetë bukur edhe këto mirësi që na i ka fali Allahu Gjeleshanuhu, ti t'i varësh me shpresat e tuja të i copë nusk, apo të i varë, apo të i idhull që e ke bë me dorën të ata, apo të diçka tjetër pra, ndërkoj që ti mund t'i lesh ato në dorën e Allahu Xheleshanu, ti lutesh e ti përgjërohesh vetëm Allahu Xheleshanu. Lau kane fihima alihetun illallahu le fesedeta. Me të vërtet, si kur në qetë edhe në tokë t'kishte dy zotë pra, ose më shumë, mos kishte pra vetëm, mos ishte vetëm Allahu Xheleshanu krijuesi i vetëm edhe ai i cili me të vërtetë meriton adhurimin i vetëm, po të kishte dy ose më tepër Zot që e kanë kriju këtë gjësi, thot Allahu Xheleshanu, do të shkatroheshin qejtë edhe toka, do të shkatroheshin qejtë edhe toka, se nuk mundet që të vazhdoj jeta pra normalisht. Do të kishte pra, do të kishte diversitete edhe do kishte pra gjithashtu konflikte midis hynive dhe midis zotave që janë krijuesit e gjithësisë, nëse do ishin më shumë sa një. Imami Ibnul Qayyim el-Jauziyje, dietari i Islamit, thot: kur qejt edhe toka, këto krijesa të mëdha, nuk e pranojnë dot ekzistencën e më shumë se sa një zoti, sepse do të shkatroheshin. Ç'mund të bëhet me zemrën e dëbirit Ademit, me zemrën e njerëzit, nëse do të kishte pra në të adhurim më shumë se sa një zot, pra që është Zoti i vetëm Allahu Xhelle Xhelaluhu. Dhe që ta mbyllim me lejen e Allahu Xheleshanu, hutben ton ka dy të drejta shumë të mëdha, cilat i ka thënë profeti alayhi salatu wassalam në hadith: Hakullahi ala al-ibad wa haqqul ibadi ala Allah. E drejta e Allahu Xheleshanuhu ndaj krijesave të tij, dhe e drejta e krijesave ndaj Allahu Xheleshanuhu. Thot profeti alayhi salatu wassalam, e drejta e Allahut ndaj krijesave të tij është që krijesat ta adhurojnë atë të vetëm edhe mos i vënë ortak në adhurim. Ndërsa e drejta e krijesave ndaj Allahu Xheleshanu, e drejtë të cilën ja ka garantuar vetë madhi Zot, siç e thot profeti alayhi salatu wassalam. Nëse ato do të adhurojnë Allahun të vetëm, e nuk do t'i vejnë ortak edhe nuk do t'i shoqërojnë askënd në adhurimin e tij, Allahu Xheleshanu ata do t'i fusin xhenet, pra do t'i fusin parajs me lejen e Allahu Xheleshanu. Elus Zotin që ne të na rregulloj besimin ton, që ne të na rregulloj marrëdhënien që kemi me Allahun Xheleshanu, të na forcojë edhe më tepër, e të na largojë nga çdo gjë që na e prish këtë marrëdhënien, qofshin ato besime apo mëkatet, besimet e kota ose mëkatet ose diçka tjetër. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wal udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi lamin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jemi
në netët e fundit të muajt Ramazanit. E në netët e fundit të muajt Ramazanit është një natë e madhe, e cila është nata e Kadrit. E profeti alayhi salatu wasalam na ka mësuar ne që ta kërkojmë natën e Kadrit në 10 netët e fundit të muajt Ramazanit, sidomos në netët tek e prej tyre. Sidomos në netët tek e prej tyre. Çfarë është nata e Kadrit? Që nga fjala Lejletul Qadr, natë që ka madhështi, që ka pozitë të veçantë midis netëve të tjera, është nata në cilën zbriti Kurani famlart dhe vlerat i mori pikrisht nga zbritja e këtij libri të mrekullueshëm, këtij libri gjigant. Ky libër hynor, pra Kurani famlart, i cili ka zbritur para 1400 ca vjet, dhe akoma gjurmët e mirësisë së tij vazhdojnë të jenë pra të qarta dhe të prekshme dhe të dukshme edhe sot e kësaj dite dhe do të vazhdojnë deri në ditën e Kiametit. Thot Allahu Gjelleshanuhu, kjo natë është më e mirë se sa njëmi muaj. Imagjino që është kjo liber i mrekullushëm që zbret para 1400 ca vjetë, dhe në ndërë të zbritjes të këti libri që është fjala e Allahu Gjelleshanuhu, mirësit e kësaj natë në cilën zbriti Kurani vazhdojnë të jenë pra vit për vit, çdo vit, nuk mbaron vetëm një vit, por çdo vit. Ajo ka vlerë sa për 1000 muaj, sa 83 vjet e kusur. Atëherë, vllai im edhe motra ime, ajo e cila sugjerohet për çdo besimtar dhe besimtare, se njerëzit po njohin natën e bardh, po njohin natën filan, lloj-lloj netësh pa pikë vlere, ku shkojnë edhe dëfrehen me alkole, me muzike, me gjëra të cilat nuk kanë asnjë kuptim, edhe në fund ditës pastaj çka ke fituar, nuk ke fituar asnjë gjë, vetëm se ke shpenzuar lekët edhe ke çuar pra dëm mbase moralin edhe nderin tënd e shumë gjëra të tjera. Ndërsa nata e Kadrit nuk ka lidhje me këto net. Është natë e veçantë pra, në cilin Allahu Gjelleshanuhu zbret e ngjujt në qiellin e dynjas më shumë se kurdo herë tjetër. Dhe mirësia edhe mëshira Allahu Gjeleshanu është prezente më shumë se në çdo natë tjetër. E një vepër që mund të bëjë njeriu në këtë natë i llogaritet sikur më e bë për 83 vjet e kusur, pra 1000 muaj. Sa për 1000 muaj ta bësh një vepër. Sikur ti vllajim të japësh një sadaka, qoftë ajo e madhe apo e vogël, në këto net që kanë mbetur nga Ramazani, se mundet nata e Kadrit nuk ka kalu. Atëhere, nëse do t'i bije pra që ti ta jepje në natën e Kadrit në një prej këtyre netve që është pa tjetër, do të quaj sikur ti këtë sadaka e ke dhënë për 84 vjet. Nëse do të falje namazë më tepër, atëhere do të quaj sikur ti e ke falur pra për 84 vjet. Është mirësi shumë e madhe prej Allahu Gjeleshanu. Ndikush thot me lexu 3 herë surën Kul huwallahu ahad, pra surën Ikhlas, llogaritet në shpërblim tek Allahu Xhaleshanu sikur më bën një hat me Kur'anin. E ti sikur më e shtu leximin e kësaj sure ose sureve tjera në këtë natë, pra në këto net që kanë mbetur, dhe patjetër që në to mund të jetë edhe nata e Kadrit nëse s'ka kaluar këto tre netët e para të Ramazanit, të tre netët e para të netëve të fundit të Ramazanit. Atëherë mund të marrësh shpërblimin e madh, pra sikur i ke lexuar ato për 84 vjet. E lus Allahun xhelle xhelalu që neve të na mundsoj t'ja qëllojmë kësaj nate të madhe dhe ta presim atë me lutje edhe me vepra të mira, e Zotit na e pranoj veprën e mirë në këtë natë begat. Aisha radhiyallahu anha, Zoti qoftë i kënaqur me të, e pyet profetin alayhi salatu wasalam dhe i thot: ja Resul Allahu, i dërguar i Allahut, nëse ja qelloj pra kësaj nate, nëse e gjej kush është kjo natë, çfarë të bëj? I thot profeti alayhi salatu wasalam, i thot: lutu Aisha dhe thuaj: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Zot, ti je falës i madh, e don faljen, e pëlqen faljen, prandaj të lutem më fal mua, sepse në këtë natë falja Allahu xhaleshanu është shumë e madhe, mëshira e Allahu xhaleshanu është shumë prezente. Gjithashtu duhet kemi parasysh se nuk ka më gjuma tjetër, pra mundet s'ka më gjuma tjetër deri në fund Ramazanit, dhe mundet që gjumaja tjetër tjetë bajrami, pra si që është edhe e parashikuar të kalendari i komitetit musliman. Atëherë duhet kemi parasysh se në fundin e agjërimit, pra 2-3 ditët e fundit të Ramazanit, është një adhurim specifik
i cili duhet bëhet nga gjithë se cili, nuk ka ndonjë vlefë shumë të madhe, por se duhet që neve pra ta bëjmë atë sepse është shumë i rëndësishëm, kërkohet me tekstet fetare, kërkohet nga Allahu Xhelleshanu për gjithë se cilit prej nesh, është si formë pastrimi për agjërimin ton, është si sadaka pra që jepet, është sadakaja e fitrit. Sadakaja e fitrit është me një vlerë pra për gjithë se cilin 2000 lekë të vjetra ushqime, të cilën mund ta japi pra ndaj çdo pjesëtari të familjes. E pa dyshim kjo pastron pra me lene Allahu Xhelleshanu, pastron ato gabimet gjatë agjërimit, nëse e pranon Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe e ngjit agjërimin tënd të çon të pastër tek Allahu Xhelleshanu, siç edhe gëzon ata cilët pra janë në nevojë, pra ata cilët kanë nevoja financiare dhe ekonomike. Unë e lutem Allahu Xhelleshanu që këtë muaj të begat me agjërimin e ti, me lutjet e ti, me adhurimet e ti, Zotit në e pranoj dhe gjithë. E lusë Allahun Xhelleshanu që neve Zotin këtë muajt na këtë falur dhe të na fali mëkatet tona, na mundsoj ne që të largohemi nga shumë gabime dhe nga shumë të meta dhe nga shumë probleme që neve i kemi në jetën tonë, se me të vërtet Ramazani është mundësi e madhe që njeriu të shkëputet nga problemet e nefsit ose të zemrës ose të shpirtit të tij. E lusë Allahun Xhelleshanu të na fali ne, t'i fali prindit tanë, t'i fali dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.